Administratori i shënon dhe ditën e bibliotekës së qytetit Mehmet Jusufi, e cila është themeluar më njëherë pas luftës së dytë botërore. Si institucion i pavarur i kuvendit komunal, është themeluar në vitin 2008. Për të shënuar këtë ditë, biblioteka ka ftuar piktorin vendas Shqiprin Fejzullahu, i cili kishte përgatitur një ekspozitë për të gjithë pjesëmarrësit, dhe shkrimtarin e mirënjohur nga Kosova Albatros Rexhaj, i cili ka promovuar librin Kthimi. Shqiprin Fejzullahu për të gjithë ardhshësit ka ekspozuar 99 piktura në hollet e bibliotekës, i cili po ashtu është ndarë shumë i kënaqur me interesimin e pjesëmarrësve. Të gjitha këto janë piktura personale të përgatitura nga vetë piktori, piktura të realizmit, impresionizmit dhe përmbajtje të tjera. Me ftesë të bibliotekës, do më thonë për nder themelimit bibliotekës, kam pas ftesën prej drejtorit, me bo një ekspozit personale, e kam pranu ftesën edhe i kam sjell punimet ndryshme, kryesisht piktura, vizatime, grafika, teknikat ndryshme, do më thonë pikturat i kam sjell me teknikat ndryshme të punës, edhe deri më tani jam ndaj kënaqur. Ka pas do më thonë mjaft vizitor, është mirë pritë shumë mirë, është njëkohësisht edhe në kuadër të këti aktiviteti është edhe promovimi i librit i autorit Albatros Rexhaj, më thonë për këtë ngjarje, më thonë janë dy projekte artistike, promovimi i librit është edhe ekspozita ime personale. Kjo është ekspozita e katërt personale, që e mbaj do më thonë, kryesisht punimet cilat i kam prezentu këto janë vitit 2018, janë veprat cilat i kam realizu kove të fundit. Janë edhe disa vepra tjera cilat i kam punu pak ma herët, po mundem e thonë 7 ose 8 vepra janë, cilat i kam siel, për mi i kam siel në ekspozit, një farë mënyre për dëshirë të nxënësve ose dëshirë studentëve të ri, me pa gjitha stilet e artit, se këtu kam prezentu punime prej stilit realizmi deri te tendencat e fundit artistike, dhe më thonë artin modern, impresionizm, ekspresionizm, e kështu me radhë. Pas përfundimit të ekspozitës, turma njerëzve është vendosur për në amfiteatrin e shtëpisë të kulturës në të cilin është promovuar dhe libri Kthimi i autorit Albatros Rexhaj. Mirë po fillimisht janë recituar dy poezi dhe ju dha fjala për shëndetëse të ftuarve special dhe drejtorit të bibliotekës Reshat Neziri. Para një numri të madh pjesëmarrësish si përfaqësues të institucioneve arsimore, nxënës lexues dhe qytetarë të tjerë, Albatros Rexhaj ka promovuar librin Kthimi, i cili nuk ishte thjesht një promovim klishe i zakonshëm si gjithë të tjerët, mirë po ka diskutuar për rreth një orë me të rinjtë për tema të ndryshme. Për mua ishte vëllai diçka shumë e bukur, pa arsye sepse pata mundësinë me bë ato që mund të bëj më së miri, të flas hapur me njerëzit. Edhe unë ndjej një knasit veçanë kërba. E që kam abiti mu për të mirë, ishte përgjigja pozitive që morra, dhe më njerëzit ishin shumë atë hapër sa që kam menduar që të tjenë, ma të drejtë për drejtë sa që kam menduar që të tjenë, edhe cilësia pytjeve ishte nga ato që të bënte me mendu që farë përgjigje duhet me dhanë. Pata një emocionet jërë zakonshme, edhe jam shumë i lumëtun që të në presheve prietoha një situatë paka shumë si të libri më këthimë. Zotrin e Ziri tha që si çdo vit edhe këtë herë si institucioni bibliotekës ka organizuar në mënyrë të veçantë shënimin e kësaj dite, dhe për të qenë më ndryshe qëllimisht janë ftuar piktor dhe shkrimtar. Po ashtu zotrin e Ziri na bëri të ditur të lajmin më të ri, ku tha se vitin tjetër do të mundohemi të organizojmë panajirin e librit. Po, sot ishte për vjetori i bibliotekës. Kja është shëndrumon në praktikë që çdo vit shënohet si për vjetori institucionit përkatës. Ne e biblioteka mendum që këtë ditë ta shënojmë pra me një ekspozit nga dy autorët, nga një autor vendor ekspozitën dhe një promovim të librit nga një autor kosovar. Dhe mëse edhe njëni edhe tjetëri autor janë shumë të mirë njohor, si a i Albatros Rexhaj për lezusit, sidomos të moshës sërinore, dhe autori vendor Shqiprim Fejzullahu si pikturi dalum nga Lugina e Preshevës. Edhe promovimi, edhe ekspozita kalun mjaft mirë, nga ishte mjaft të pranishëm, si do mos të ri. Mendoj se ja dolëm, nuk do të plas për të arriturat dhe sukseset e bibliotekës dhe çfarë planifikojmë të ardhëm, mirë po si dit e për vjetorit ishte gjithë shka në regull, masande do të vazhdoj me një koktej të rastit, unë jam i knaqën si drejtori i institucioni për këtë manifestim që e organizuam. Në kuadrët programit për vitin e arshëm, një qëllim dhe synimi joni është që si pas mundësive ta realizojmë panajirin e librit,
i cili disa vite më parë ka qenë prezent në qytetin tonë, mirë për sa vite është ndërprerë. Ne disa kontakte kemi pas për mundësinë e realizimit të një eventi të tillë. Ka mundësi që vitin e ardhshëm gjatë periudhës verore sa janë bashkëdhëtar këtu, që të realizohet një panajër i librit edhe në qytetin tonë, se vetëm Lugina e Preshevës nuk është e përfshirë në panajiret e librit në gjuhën shqipe, kështu që kam bete përjashtuar, do të mundohemi që edhe ky panajër tek ne të realizohet. Çfarë janë mundësitë konkrete, nuk mund prej tash të flas, mirë po me kohë shojmë do të bëhet koordinimi i gjërave nga pushteti lokal, ai republikan dhe nga shtëpitë botuese, dhe sipas mundësive mendoj që do t'ja arrijmë që edhe një panajër të librit në Lugin të Preshevës, gjithsesi në Preshevë ta realizojmë. Në fund, për të gjithë të pranishmit u shtrua një koktejl rasti.